Jemi rikthyer në Breaking, do të diskutojmë tani rreth situatës politike në vend, datës së zgjedhjeve. Jemi shumë pranë zgjedhjeve të 2025-s, protestës së opozitës, gjithashtu edhe zhvillimeve të fundit dhe lajmeve që na vijnë nga SPAK. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Edvin Kulluri nga Djathas 1912. Mirë se vjen zoti Kulluri. Në një lidhje direkte do të jetë me mua zoti Faik Basha nga Partia e Lirisë, gjithashtu edhe avokati i njohur Edmond Petraj. Përshëndetje zotrinj, mirë se vini në Breaking. Do doja ta nisnim bisedën tonë me lajmet që na vijnë nga SPAK, më sakt nga gjykata e posaçme e apelit, e cila ka lënë në burg presidentin e Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta, siç është shprehur edhe ky i fundit, ishte çdo gjë e pritshme, asnjë surprizë. Zoti Basha, do doja ta nisja me ju. Po. Atëherë, si që jeni vënë ju, media në djeni, qytetarë në djeni, vendimi i gjykatës apelit ka lënë në fuqi vendimin e shtatës parë për ta lënë në fuqi vendimin me arrest me burg për presidentin e Partisë së Lirisë. Për ne nuk ishte diçka e papritur, pasi ne jemi të qartë se arrestimi i zotit Meta është për çështje politike dhe nuk ka të bëjë me fakte prova të cilat e lidhin presidentin e Partisë së Lirisë me vepra korruptive apo në shkelje të ligjit në Republikën e Shqipërisë. Ai dje para se të dalin dhe vendimi ka bërë të qartë në një postim të tij të gjithë mbrojtjen e tij përpara gjykatës së apelit, ku ka sqaruar dhe ku ka hedhur dritë, besoj që krejtësisht të thjeshtë dhe mjaftueshëm për të kuptuar se kemi të bëjmë me një proces të montuar politikisht, me një proces për të eliminuar faktorin opozitar dhe për të eliminuar drejtuesit të opozitës nga gara elektorale që tashmë jemi, mund të themi, vetëm 6 muaj larg datës së mbajtjes së zgjedhjeve, dhe aty ka shpjeguar shumë qartë që gjithë procesi është një proces i manipuluar, një proces i montuar, dhe në asnjë moment nuk flitet për fakte dhe prova që të mbajnë sot presidentin e Partisë së Lirisë në një mas tepër të rëndë, që është ajo arrestit me burg. Për para se të kaloj të po. Sepse jemi disa persona në panel dhe t'i japim mundësi të gjithëve të shprehen, zoti Basha, për para se të kaloj tek avokati, do doja një opinion nga zoti Kulluri. Zoti Kulluri, vendimi i djeshëm i apelit, do doja të më komentonit reagimin e zotit Meta dhe faktin që përgjegjësinë më të madhe e ka kaluar tek ish bashkëshortja tashmë, zonja Monika Kryemadhi. Më fal, po Djathas 1912 nuk është as zyrë ndërmjetësimi për divorce, as zyrë avokatie, as prokuror. Të lutem vetë, do ta jap përgjigjen. Po, po duket sikur e nisi kështu. E nisa më të mirë. Ju pëlqeu pyetja ime? Jo, pa pyetje të gabuara. Okej. Okay, okej. Okay. Më fal, nuk atakova fare pyetjen tuaj. Vazhdojmë. Unë po jap qëndrimin tim. Ne nuk kemi as zyrë ndërmjetësimi për divorce, as për konflikte natyrë të tjera, as SPAK-u, as gjykata e lartë, as apelit, as kushtetuesja, as avokat të ndokujt. Unë nëse do kem probleme ligjore në jetën time apo kolegët e mi, kemi vetëm rrugë të marrim avokat mirë dhe shkojmë në gjykatë. Nuk ka asgjë tjetër ky sistem. Të tjerat, jo, çështje politike kjo. Rama thotë një të gjë, çështje politike e sulmet që bëjnë mua për me goni galin e për korrupsionin e për tjetër. Kjo është retorik e konsumuar, e lodhur, e mbaruar që nuk ka as të tashme, as të ardhme fjori. To janë çështje të drejtësisë, nuk janë çështje politikës. Kaq. Nuk ta takon. Zoti Meta, edhe zoti Meta. Zoti Meta të mendoj çfarë doj, unë do mendoj çfarë të dua në kuptimin lidhur me bindjet e mia të brendshme, politike, intelektuale, po dhe të mbi të gjitha qytetare. Se pas të jemi politikan apo njerëz publik, jemi qytetar të vendit, jemi prindër, jemi bashort, jemi njerëz që paguajmë taksat ose s'paguajmë, jemi njerëz në punë apo pa punë, jemi pronar apo jo pronar. Kjo është diskutimi normal që duhet ketë për këto çështje, të cilat kanë 2 vjet që marrin gjithmonë në opinionin publik, e kanë marrë peng debatin publik. Sepse janë ulur të gjithë në karriket e gabuara. Unë shoh zoti Petra është nga paktët që nuk e bën, shoh avokat që vinë bëjnë politik, punojnë për ca studio afër personazheve politike, sidomos të Djathës, dhe vinë bëjnë avokatin. E shoh ca politikanë që bëjnë punë zotit Petra, bëjnë punë e avokatit. Ktu është bërë një çorap që politikanët bëjnë avokatin, avokatët bëjnë politikanin. Nuk e kuptoj se si
po të shihni komisionin e hetimor. A morën veç njerëz çka ka ndodhur me sterilizimin? Unë për vete i shkreti, që kam firmosur 205 milion dolar vit, dhe jam nga njerëzit që e njoh administratën publike dhe si funksionon, po themi, sistemi prokurimeve, ankandeve, administrata publike, buxhetimi, nuk kuptova asgjë. Kam kuptuar nga dosja Spakut, pa, pa tjetër. Por nga komisioni Vokshin Dreca, se ky nuk shëllide fare me një komisioni timor, kuptova dy palë që zije për flokesh, për mustaqet e qelos, vetëm që njerëzit mos marrin vesh çka ka ndodhur me 100 milion euro në të vend. Që mund të jenë shpenzuar dhe mirë, dhe mund të jenë grabitur, ose mund të jenë abuzuar me pjesë të tyre. Këtu gjithë debati është kryer një debat absurd, politika ka ikur në drejtim paditur, parlamenti ka ikur në drejtim paditur. Këta me njerëzit janë shkëputur komplet. Nuk kanë lidhje fare me çfarë ndodh në qytet. Kam qenë, po të tregoj një gjarje. Më mori makina juaj. Shoferi juaj është ideal, jashtë zakonshëm. Kemi numruar nga shtëpia ime, te rruga Elbasanit, deri këtu, mbi 70 makina, mbi 100 euro me ca djem të rinj që me shumë mundësi s'kan bëu as punjet. Ky është diskutimi në Shqipëri, edhe me atë që ka ndodhur para dje te Fanoli dhe dje me djalin e prokurorit, edhe para dy javësh në Shkodër. Ku po shkon ky vend? Ky është problemi. Ku këtu nuk kanë njerëzit, nuk intereson fare çfarë merret Edvin Kulluri, Ilir Meta, Sali Berisha, Edi Rama, Elisa Spiropali po deshi ti. Fare more. Ktu njerëzve u duhet çfarë bëhet me këtë vend? Me vendin e tyre. Që kanë 100, 200, 300, 500, 1000 vjet që jetojnë të vend. Ku po shkon kjo Shqipëri sot? Ku ka arritur një? Ku është dhe ku po shkon? Unë kuptoj këtë, që pjesa më e madhe e politikës nuk ja ka haberin fare se çfarë ndodh të vend, janë mbyllur të ato ishujt e tyre. Me probleme me drejtsinë, apo me qeverisin, apo me frikën, apo me pragmatizmin e rëndomt elektoral. Janë mbyllur te sekti i tyre politik. E kupton aktivitetin e Spakut, zoti Kulluri, sepse dhe interesi publikut është i jashtëzakonshëm. Dhe mbështetja e publikut për Spakun është e jashtëzakonshme. Besueshmërinë që ka qytetarët se ky institucion. Të kaloj vetëm një sekond tek avokati, avokat. Po. Atëherë, ne pam dje se çfarë ndodhi, pam një dëgjuam një deklaratë të zonjës Kryemadhi pas 6 orësh në gjykatën e posaçme të apelit, gjithashtu edhe një reagim nga izolimi i presidentit të lirisë zotit Ilir Meta, ajo që bëri pak, jo pak për shtypje, por edhe që është komentuar gjerësisht ditën e djeshme, është fakti që zoti Meta e ngërkoj me përgjegjësi zonjën Kryemadhi, nuk mbaj përgjegjësi tha për shpenzimet e ish bashkëshortes dhe ish vjerës time, pak a shumë. Shikon, po flasim në anën juridike të procesit dhe çfarë lidhje ka ajo deklarata e djeshme përsa i përket ankimit që kanë bërë ata në apel, por të kërkuar ndryshimin e masës. Pra, ishte një sens krejt tjetër, sepse ndoshta edhe në shkallën e parë janë bërë këto pretendime, ndoshta janë diskutuar edhe në përballë me relatimin që ka bërë prokurori që ka përcaktuar masën e sigurisë, arrest me burgje, ka dhënë atë vendim, ka bërë kërkesën të gjykata për të... Kemi një shkëputje me zotin Petraj. Atëherë, zoti Basha, sa po të rikthehet avokati? Doja me vërtetë. Unë jam dakord me atë që tha zoti Kulluri dhe bie plotësisht dakord. Problemi në Shqipëri duhet fokusohet te problematika që ka sot Shqipëria. Te korrupsioni, te krimi organizuar, te mungesa e luftës së institucioneve ligjbatuese ndaj këtyre organizatave kriminale dhe ndaj këtyre zyrtarëve të lartë të shtetit që janë të lidhur dhe të bërë njësh me krimin organizuar, por nuk mund të tashmangim edhe po të duam ne luftën që bën Rama ndaj strukturave të opozitës, sepse nuk është çështja të dalim ne dhe të gjykoj asun, se edhe unë nuk jam avokat, as prokuror. Por, ne duhet ta bëjmë të ditur që në vazhdën e gjithë këtyre problematikave që vinë në Shqipëri dhe për të me qëllim mbajtjen e pushtetit, duke qenë që Rama apo qeveria Rama ka gjithë këto problematika apo e ka ndërtuar të gjithë pushtetin e tij mbi korrupsion, mbi krim dhe mbi plaçkitje të taksave të qytetarëve, atij duhet të shuaj zërin opozitar me gjithë llojet e formave, qoftë edhe këto duke kapur gjykatat, prokuroritet dhe prokurorinë speciale, me qëllim që të mbajë pushtetin sa të gjatë. 12 vite dhe ai kërkon ta mbajë 16 dhe ndoshta edhe 20. E vetmja mënyrë për të mbajtur pushtetin është të shuaj forcat opozitare,
Nëse do shuaj Metën dhe Berishën që nuk doja arrit, po po e marrim sikur të mirë qenë, do shuaj dhe djathtas i mirë në qenë 12 Haroje. Dhe majtas dhe në qëndër. Ja. Shtu që reziku që i kanoset është i evident për gjithë strukturat opozitare, për gjithë qytetarët, dhe ky është qëllimi. Nuk është qëllimi sepse Zoti Meta ka bërë avokatin jashtëzakonisht mirë dhe fort dhe vetë, sepse për sa kohë nuk ka asnjë lloj elementi që e lidh, po vetëm që dikush ka dhënë një intervistë në një televizion, dikush ka thënë, dikush është prononcuar, dhe këto të merren si fakte dhe prova dhe e lidhin presidentin e Partisë së Rinj me një vepër penale, do të thotë që ky është një proces i montuar dhe ne më nuk duhet habitemi dhe s'duhet kemi frikë ta thejmë të tillë, sepse e pam nënën e kësaj drejtësie që ndodhej në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë se si ishte kapur dhe si Sorosi apo organizata e Sorosit e shtrirë tashmë jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në gjithë Evropën dhe në vendet e treta në Azi dhe në Afrikë, ka si të përqendrohemi pak tek një rrjet për të kapur drejtësinë. Deri jo impakt, kaloj pak tek Zoti Petraj se e kemi. Avokat. Tani. Pa dhe një shkëputje, po. Shkoku është historia e asaj për të cilën pretendohet. Po. Me fjalë këto lloj marrëdhënies dhe mekanizmash për sa i përket pjesës së shfaqësimit dhe pretendimit që ke në qoftë në pjesën e shkallës gjykatë shkallës parë dhe në apel, këto janë procedura të njëjtura të cilët kërkohet një lloj interpretimi, por ajo ngjitet gjithmonë në diskrecionin e prokurorisë, e cila paraqit kur kërkon një mas sigurie për dikë, faraqit edhe provat mbështetëse për të vendosur një mas sigurie dhe për të kërkuar një vendim gjykate, ashtu siç u bë për zotin Meta. Pra, jemi shumë larg asaj për të cilën pretendohet dhe thuhet që po nuk di se çfarë bën kjo. Kjo nuk është pjesë e kësaj faze. Nuk jemi akoma në këtë fazë, me fjalë kjo gjë mund të bëhet gjatë hetimit paraprak dhe mund të kaloj procedura. Ashtu dhe mund të vërtetohen ato të cilat pretendon Zoti Meta, por në kushtet që jemi, përcaktohet që këto, me fjalë pjesa ime, arrestet në burg, e justifikon atë për të cilën unë mund të prish hetimet, mund të rrezikoj provat, ekspertët, apo ndonjë lloj, ku diun, dëshmimtari etj. Pra sa është ndikimi tia në procesin e hetimit paraprak? Pra kjo gjë sigur, me fjalë është ajo që diskutohet. Nuk jemi akoma në fazën e shqyrtimit të elementit të provave, sepse tani nuk jemi përballë situatës që këto element dhe provat të cilët ka bërë dhe ka dorëzuar në shkallën e parë prokuroria e posaçme, me fjalë ato është një institucion që i ka analizuar dhe ka vendosur, por me fjalë duhet të eci me logjikën juridike, kjo është logjika juridike, por hetimi paraprak i cili po zhvillohet për Zotin Meta, me fjalë ajo është një proces i cili do hajde kohën e vetë. Tani, ato pretendimet të cilat ai thotë që unë nuk mbaj përgjegjësi se çfarë shpenzimesh bënde gruaja dhe vjera, me fjalë deri në momentin që ke një regjim bashkëshortor, mban përgjegjësi për çdo lloj veprimi të me autoritetin financiar. Kjo e rëndon atë. Me fjalë sepse ai ka qenë një regjim martesor. Dhe regjimi martesor është regjim martesor i cili çdo lloj praktike që kryhet, çifti mban përgjegjësi të barabartë. Por problemi tjetër është se këtu kemi vetëm pjesën e hetimit të pasurisë dhe përfitimeve të parave të dyshimta. Pra këtu jemi te kjo pjesa për të cilën flitet, për shpenzime. Dhe, pra jemi në nuk jemi te kalzimi. Nuk jemi se kon faj. Përgjithësi. Po faj një sekond. Përgjithësi penale nuk transferohet avokat. Nuk është gjyq popullor kjo. Dalin këta të dy, një avokat i prokuror. Një sekond. E drejtoi unë emisionin zoti Munduri. Të lutem mos më orientoni se si ta zhvilloj bisedën. Ju lutem. Pa diskutim kemi gjithkohon në dispozicion të flasim edhe për çështjen Meta, edhe për çështjen Berisha, edhe për dosjet e SPAK, edhe për aktivitetin e opozitës dhe për parashikimin. Jo, por nuk zgjidhim gjë se çështja e gjykatë nuk është televizion. Do i kemi të gjitha tani. Ma kupton çfarë duhet të them. Po janë panel televizive, diskutohen kudo, kanë interes të jashtëzakonshëm nga publiku. Ju lutem mos më mësoni se si ta drejtoj emision. Nuk të mësova fare. Faleminderit. Vazhdo. Fiori, të lutem. Edvin, çfarë është kjo është logjika? Po bëjmë një lloj analize për të. Me qetësi, ndoshta pa dashuri, po me qetësi. Vazhdojmë. Sepse po bëjmë analizën asaj çfarë u thamë. Patjetër, i ka vlerë apo s'ka vlerë, me fjalë ajo që bëhet.
Edhe kjo është historia e Zotit Meta. Zotit Meta do të përballet me atë pjesën e të cilën ka të kallëzimit numër 55, i cili është regjistruar i pari te krimet e rënda dhe pasaj kaloi te pjesa e strukturës së posaçme, te SPAK-u. Kjo i përket dosjes Qezdia, pasaj kemi kallëzimin 122, i cili është për pjesën e shpenzimeve për cilat pretendohet tani në këtë fazë, pasaj kemi edhe 125, kallëzimi numër 125, i cili përbën elementin e atyre fondeve të paligjshme dhe lobimeve të paligjshme. Pra, kjo dosje do të kaloj në proces analitik zë për zë. Pra, në përgjithsi, po të shikosh sot, të gjithë që ngren pretendime, i me ndjerë këta politikan, apo ish politikan, apo ish ministra, apo ministra, etjere, këta të gjithë po analizohen, e vetën e gjithë që mundi ka, përshë e pjesa e parave, e pjesa e përfitimeve të paligjshme, e pasuris, e fshehjes e pasuris, etjere, vetëm këtu mundi ka, përshë sepse këta janë aq adapt, i kanë kryer gjitha veprimet me duart e tjerëve, pra drejtorat e drejtorive, kanë kryer vepra penale, ndërkohë kanë firmosur, ndërkohë që nuk e dini se çfarë i prisë më prapa. Pra ky 10 vjeçar do t'i presi me fjalë të gjithë elementet që janë marrë në që janë subjekti deklarimit të pasurisë të inspektorit. Avokat, me që jam tek ju dhe ju e dini shumë mirë sepse kemi biseduar edhe herë të tjera, ju kanë patur disa herë të ftuar në Breaking, e dini shumë mirë interesin e qytetarëve të opinionit publik në lidhje me aktivitetin e SPAK. Kemi patur arrestime vërtet të bujshme dhe i fundit ishte ai presidentit të Partisë së Lirisë, por ka edhe shumë politikanë të tjerë që po hetohen. A do të kemi masa të tjera nga SPAK? Dhe nëse shiko, po bëj një pyetje që tingëllon e vrasht, por që qytetarët e bëjnë në çdo moment dhe kudo. Kush e ka radhën? Shikom, problemi për sa i përket hetimeve të cilat kryen në bazë të fillimit të procedimeve të cilat janë bërë dhe kryesisht apo edhe të kallëzuara drejt për drejt, dhe i fjalë këto janë procese të cilat kanë kohën e vetë dhe është pjesë e cila nuk mund të themi që këtë muaj do të arrestojnë këta apo këta. Jo, është pjesë e procesit të tjerë, le të themi, sepse ju jeni në PNI të dosjeve të le të themi ka disa dosje që mund të përfundojnë këtë muaj. Ka disa dosje që mund të përfundojnë këtë muaj ose muajin tjetër, por që në vazhdimësi do të kemi një situatë jo të mirë për disa politikanë, ish ministra e tjerë e tjerë. Pra, do të filloj të zgjerohet pjesa e marrëdhënies me liçmërim për disa persona. Që një këtë, kjo është, sepse nuk mund të flasë të një po, po, okay, patite, pa e më, pa e më, ati është për të ditur, a do ketë arestimet e tjera? Sepse duke që kur SPAK funksionon me fushata, njerë të krimi organizuar e më pas të politika, pa asy se poshojmë që të tjerë janë të lidhur. Po të shikosh edhe akuzat të cilat ngrihen për këta politikan, apo ish politikan, janë për mendimin tim, në syrin se si e shikojnë ndani, nuk është se janë dhe fort bindse. Kanë lënë edhe ato për të dëshiruar, si marrëdhënie përsa i përket pjesës se si është kryer hetimi apo elementit të provës. Në fakt nuk është bindse, por problemi i gjithë kësaj situatë është që këta mund të jenë të përfshirë në dosje të tjera, a mund të jenë përfshirë në grupe të strukturuara kriminale, sepse po të flasim për kompleksin Partizani. Kompleksi Partizani ka një VKM e cila është me 9000 veta, kanë përfituar 9000 veta. Dhe nuk është ka gjë thjesht që mund të flasim tani që është me fajë, po kjo i ngelet, sidomos gjyqtarit të seancës para prake, ka ish gjyqtari më i rëndësishëm i procesit. Prokurori e ka marrë vendimin, i thritit pandehur i ka çuar në gjykatë. Kaq ka prokuroria. Prokuroria atë dosje të cilën ka bërë, duhet ta mbrojë në gjykatë. Nuk dim, kuptoni? Po. Atëherë do kaloj pak tek zoti Kulluri, do të flasim për situatën politike. Po. Sidomos për opozitën, duke qenë se zgjedhjet janë fare pranë. Jo, do të flasim për dy pjesë. Ku është opozita? Po. Ka, le të themi, është fragmentarizuar. Nuk kam përshtypjen sot ka dy palë, nuk ka 3, 4 ose 5 ose 6, pavarësisht nga pjesa formale e subjekteve si do hynë në zgjedhje. Shikon, para një javë isha në televizion tjetër, dhe morën pjesë në një sondazh për shi ekuilibruar, besoj të paktën nuk thonë dot që është opozitar. Çfarë rezultonte? Që përputhet me sondazhe të tjera që janë konfidenciale që bëjnë edhe ndërkombëtarët në Shqipëri gjatë gjithë kohës, sepse sondazhet janë instrument për ndërtuar politika, projeksione për të marrë vendime patjetër, pra për testuar temperaturën e opinionit publik. Rezulton që 50% e njerëzve që u shqetësuan mesazh nuk kanë kthyer përgjigje.
Dhe nga ta 50%, gjysma vetëm sot përgjigjen se për këtë do votojnë në 10 majit, në maj, besoj domo 4 11 njësoj dhe. Nuk kanë dilemë apo 27 maj. Ç'a ndodh? 50% nuk përgjigjen. Te 50% që përgjigjen Fiori, Rama del 48%, PD ose PS-ja po them 48, PD-ja 30%, 20% dalin partitë e reja ose partitë jo parlamentare. E jona është parlamentare në fakt, po. Jo se votohen mirë. Janë mirë. Pa marr parasysh 50% që nuk përgjigjet. Gjithë sfida e këtyre zgjedhjeve do të jetë sa do jenë në gjendje partitë e reja të nxjerrin nga shtëpia për të votuar këtë pjesë që nuk ka vendosur akoma. Do arrin të kryejnë. Sepse një gjë është e sigurt, që ata që janë votues të dedikuar të PS-s dhe PD-s janë shprehur te 50% që do votojnë. Ata nuk votojnë për PS-n, PD-n. Shumë pak mund të nxjerrin PS-ja dhe PD-ja apo dhe Partia e Lirisë nga shtëpia e njerëzve votuar, sepse njëra palë është 12 vjet në pushtet dhe i ka hezaruar të gjitha mekanizmat qeverisës dhe të propagandës dhe të ofertës, nuk ka që ofronë me Edi Rama, ka vite së ofronë, po tani akoma më pak që të ofrojë. E dyta, opozita e detanishme, PS, PD, më falë, PL, nuk ka që ofronë më. Zjetë e vjeqme të 14 majtë, treguan një fakt. Partia Demokratike ka humbur bastionet e saj në veri. Tropoj, Kukës, Shkodër, Lezhë. Ky është mesazh shumë i qartë, që kjo opozit nuk mundet dhe nuk duhet vazhdojnë të rrugë. Këta vazhdojnë për njësoj. Populli u ka thënë, kur i bie murit me kokë, thyen kokën, nuk thyet muri. Jo, edhe njërë tjetër, janë turur murit me kokë për Tiranë. Merën me çështën Zotit Meta, Zotit Berisha dhe mbi gjithë ajo që nuk ofron opozita, se me qeverinë punë kam të mbyllë diskutimin, çfarë të diskutojmë më për të qeverinë? Nuk kemi çfarë diskutojmë më. I kemi thënë të gjitha. Që nga shashi i 2015 se kriminalizuan 50% rinjë shqiptare, duke bërë fermer hashashi. Unë kam qenë fushat 2015 në Vlorë, nuk ishte muhabet tjetër në për tavolina, 2015-2016. Dhe ato që ndodhin sot, janë shumë pasojat atyre vitër, përveç modelit të gabuar që shkryuar. Në shoqëri se si mund të arrish suksesin jetë, duke shkua në shpi bari, merë 7.000 euro në muaj, hajte me 100.000 euro, ble makina, vrit në njërin rrugës, ka problem. Kuptoni? Edhe ky është ky modeli i qytetit. Për këto do të diskutojmë ne sot. Qartë. Ashtu. Dhe çfarë ndodh? Kjo majorancë ka humbur të paktën në Çadel, nga këto shifra, minë të paktën 150.000 vota. PS-ja. Pra nga 720, 730, PS-ja sot rezulton me projeksione diku te 570.000, 580.000 vota. Për që rani e madhe, është gati 20% po thuajse. PD-ja dhe LSI-ja, ish LSI-ja, PL-ja, në vënd që të rritesh, si që e mësuar në me opozitën tradicionale, kanë shkuar më poshtë, kanë shkuar 500.000 vota me të gjitha partit që ka pranë Zoti Berisha, pa PD-në zyrtare në atë ko, që sot është djatë asë 1912, nuk e di që të bëjë lulbashtë, dhe mase zbë parti fare. Qa të regon kjo? Kjo të regon që sa më shumë bje... Sa, jo, me mua jo një. Sa më shumë, sa më shumë bje... Sa më nuk ka, sa ty ishte, nuk do në vinde. Nuk do të bëja zi. Dhe që nuk do me bashkë, se s'kam kotë me me... Me gjëra që nuk... Nuk me me parti që nuk eksistojnë. Me parti fantazëm. Me me politikë reale. Po pra fantazëm, për të po them. Lëvizje nuk është lëvizje nga një karrige tjetër. Ka ka mundësi se nuk ka. Demokratat euroatlantikë mos merrem me lojra fjalësh tani. Bravo, dakor, ata vazhdojnë mendojnë që kanë një parti. Unë mendoj që politika është konkrete, nuk bëhet në logjë. Pra duhet të hysh gardë, të kesh një parti, të kesh gjithë instrumentat politik për të garuar. Çfarë ndodh? Opozita në vend që të rritet në kurriz të majorancës, pra të ndryshojë balancën, shko bie më keq. Ajo opozita ka qenë dhe ide. Që nuk bind dhe nuk bën përgjegjësi asnjëri. Në këtë opozitë të tanishme, përgjegjësi s'ban njëri. Llogari nuk jep njëri. Të gjithë bëjnë çdo gjë që bën qeveria me paratë e shqiptarëve dhe me votat e shqiptarëve, ata i bëjnë brenda partive tyre. Kjo është e qartë dhe janë parti politike sekte të 2-3 personave. Këtë kemi thënë, kësaj qëndroi. Nuk kanë agjend politike. Agjend politike është çan dot me këtë vend. Një, dhe këtë e dim, dhe me gjithë çfarë do bëjmë më mirë kur vim dhe cilët janë personat. Një sekond. Dhe cilët janë personat? Se kur ti më sjell mua, njerëz që kanë pasur përgjegjësinë 2013-ën, të parin kryesorin dhe tjetrin, që kanë humbur zgjedhjet, dhe sot vinë si ofertë re mbas 12 vjetësh, mjafton kaq që ti të kuptosh që këtu nuk ka ofertë opozitare nga ky krah. Nuk mund të ketë. Nuk mund të ketë. Kur ti del dhe sot bën avokatin çështje penale tuat. Nuk ke ofertë politike, këtë po them, prandaj duhet të heqin dorë nga kjo punë nëse duan që opozita të fitojë. Se edhe ne pak ta nuk heqin dorë nga Berisha po. Edhe ne pak ta nuk fitojmë dot. Unë kam thënë një gjë në konferencë shtypi, ditë që reprezentuar djatë asë 1912. Ne jemi të hapur për koalicion vetëm me partinë demokratike, me i kusht.
që Zoti Berisha nuk duhet të jetë kandidat për kryeministë për shumë arsye politike, dhe me të gjitha çështja non grata është një çështje që ne na rëndon si e djathtë, i rëndon dhe opinionit publik. Ama të filloj unë me listën e borxheve që i ka PD-ja elektoratit të saj, nuk do të na dalin 4 orë emision, që nga prona, që nga rishikimi historisë, komunizmi, legalizimet, një sekond, korrupsioni që e ke sot, se këta thonë korrupsion bën Edi Rama. Këta të dy palët. Ai thotë korrupsion keni bërë ju, që ishit. Tani, kam i pyetë jonë, kur Rama pushtet 2013, Rama prej meja, në qo se kam qënë unë përgjesi, që ka humur partijet më rëtijet zirë 2013, unë që nëse rria për dorheqen, nuk me politikë dhe të fitoj legenda zirët. Problemi është që përgjesia, ka dhe një merit të madhe Ilir Meta që ndimoi Ramën 2013 në vitin e pushtetit. Mi pra, u harrua, po ishte, ja, ishte. Nuk u harrua, si harrohen, asgjë s'harrohen. Jo, këta thonë se jemi as partia e Lirisë. Jo, jo, nuk. Nuk jemi as Lirisë, kemi ndruar emrin, nuk kemi në lidhje. Pra Ilir Meta i ishte regjistruar, kush është gjykat sot? Ilir Meta i edhe një herë, Ilir Meta i LSI-s dhe Ilir Meta që ka qenë dhe me PD-n dhe me PS-n koalicion, nuk është më ai. Ka rilindur me partinë. Po hajtë thuaj këtyre ti. Ja tani ta, ne kemi këtu. Po çfarë? Zoti Basha. Fiori, Fiori, lutem. Në gjykat, nëse unë shkoj, ju lutem më shuani një kuriozitet. Nëse unë shkoj sot në gjykat dhe kërkoj një vërtetim për partinë tuaj. Kush rezulton kryetar i partisë dhe në çemër është partia? Lutem. Sepse është një debat edhe ky. Do shkoj sot të kërkoj një. Kush ka debat faktikisht? Jo, zbesoj jo, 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 kjo. Jo, debat me ju, jo. Jo, jo. Me ju debat. As për popullin, populli di kush është ministri i tij. Partia Liris me president zotin Ilir Meta, do nuk s'kam gjuh kurse ka një debat tillë, megjithatë më thonë. Si jeni regjistruar në gjykat? Ilir Meta, presidenti i Partisë Liris. Okej. Në rregull. Po ka një proces juridik ajo për sa i përket regjistrit i gjykatës së. Nuk ka lidhje pra, nuk është tema. Ka një regjistrim. Ja ta çarim pak avokati, ta sqaroj. Si funksionon avokat? Pse është ky debat? Shikoj. Depozitohet statuti dhe kryetari. Një sekond. Depozitohet statuti kryetari i partisë, nuk ka nevojë të shkosh avokatin, është procedurë e tjera. Pra mund ta pyes avokatin. Ata sharojnë që merren me politikë. Nuk kam besim te ju, dua të dëgjoj avokatin. Ke besim, po për historinë e partisë. Tani a mund të dëgjoj avokatin? Faleminderit. Vazhdo. Avokat. Shiko, është më të vini tani. Shiko, po të shtonë. Problemi të gjitha ndryshimet që bëhen gjatë kongresit apo konventës së cilit ka bërë se ia, kalojnë depozitë. Të gjitha në për ndryshimet në gjykat. Ja, pra, në këtë moment, kaq pra të po thosh. Aty bëhet regjistrimi i ndryshimeve, por do të dishin diçka, regjistrimi i ndryshimeve bëhet edhe me vendim gjykate tani. Kalon edhe ajo vendim gjykate, nuk kalon vetëm thjesht çon statutin ndryshimet e tjera etj. Ajo kalon një proces gjyqësor, kalon një proces juridik. Kjo është logjika. Të kalim tani te Zoti Basha. Po Zoti Basha. Unë 40 sekonda për diçka që nuk ekziston dhe po unë po e sjaruan për të gjithë. Po pra, po se nuk ekziston si problem. Tani, ti kthehemi problemi që ekziston. Problemi që ekziston këtu. Unë jam dakord me zotin Kulluri sepse unë pranë i kam thënë edhe në një emision ose këtu kemi qenë ndoshta në këtë emision. Ne kemi 95% të gjërave që i kemi të përbashkëta dhe na ndajnë shumë pak gjëra dhe nuk kemi pse bëhemi në 95 copa. Në konstatim. Okej, çdo njeri mund ketë parti, por ne si opozitë duhet të grupohemi. Dhe nuk mund të grupohesh duke vendos kushte. As ne nuk po i vëmë kushte zotit Kulluri që ti s'do të jesh kryetar. Jo, jo, unë jam i shitur sipas atyre. Unë jam më keq akoma. Ne duhet jemi. Ata thonë se unë jam shitur Edi Rama, s'e marr vesh akoma. Sa e shitë zemrën? Sa kohë që pushon gjithë ditën? Lulin. Kush lulë burr? Ke qenë dhe ke ndihmuar dhe ke mbështetur Lulin. Po Luli është i metës tretë që shor mor buç doç mandat, un kam qenë kundër si Sali Berisha. Se ka marrë Luli nga Kosova, o mik. Edhe herë se ju e dini historinë vetëm vitin e fundit. Libri historisë ka 200 faqe, nuk ka faqen 199. E 200. O zoti Kulluri. Po kuptot tash se ma ngjesët mua Luli tani. E mora Kosova, e bëri ministër. E bëri kryetar bashkie, një sekond. E bëri kryetar bashkie. U mos zgjedhë 8 vjet bash. Un kundër këtyre kundër Lulit Berishës, fajin e kam unë. Kjo është hipokrizia juaj. Prandaj do të zhduken dhe Ilir Meta dhe Sali Berisha, boll u tallët me popullin opozitar. Boll u tallët me partinë tuaj, boll u tallët me demokratët, të ikin, ta marrësh ti partinë faj. Ta marr Elona Guri, ku dëgjon? Po jo këta morë burr. Se boll më keni 12 vjet i marr njerëzit rrugë, këta dy njerëz.
Po, po, zoti Bashkë. Ka po thema burit dhe jot. Hajde mërti me, me ty unë e qynese. Unë e superioritetin tuaj në studio, jo më fare. Nuk ju jep absolutisht të drejt. Po, është argumenti jo për. Ja, është pozicion më pa përshëm, se është një keni drejt, keni shumë drejt. Me, ta përsëris prapë kur marrash. Okay. Tani, zoti Kulluri, folin e emër të partisë të rizë dhe unë nuk i ndërhyra. Unë jam tek tu dhe nëse e them gabime, them unë dhe maj përgjësi, sepse kam dhe një pozicion në këtë parti. Nëse e them mirë, maj unë përgjësi dhe më gjikon elektorati. Por prapë nuk i ndërhyra. Unë fola për opozitën, dhe kur fola për opozitën, fola ju drejtova Kullurit me që është pjesë opozitës paktë me sa diun. Tani, ne jemi në këtë kushte që qeveria në këto 12 vite ka kryer shumë vepra të rënda në drejtim të shkatërrimit të institucioneve, në drejtim të shkatërrimit të taksave të qytetarëve, të grabitjeve të taksave, ka cënuar rënd sigurinë kombëtare, ka cënuar rënd të gjithë elementet e jetës shoqërore në vend. Dhe për këtë bijem dakord. Por nuk mund të themi që opozita është pa program dhe opozita nuk po i ofron asgjë qytetarëve me qëllim që të qytetarët të besojnë kësaj opozite. Ne kemi bërë një konvent që unë sapo ja tregova dhe ka qenë një konvent e cila ka përmbajtur dhe programin qeverisës të Partisë Lirisë. Por dhe Partia Demokratike dhe doktor Berisha çdo ditë jep pjesë nga programi i qeverisjes, mënyra se si do bëhen gjërat në Shqipëri, mënyra se si do trajtohen pagat, mënyra se si do trajtohen taksat e shqiptarëve. Ne i kemi prioritetet tona. I kemi shumë të qarta, kemi ardhur me një ofertë. Dhe nuk flasim në ajër që ne opozita ka probleme, Berisha duhet të ikë këtu. Pra kemi një program që flet shumë qartë dhe ky është vetëm fillimi i programit dhe ne sot detajojmë në konferencë me ju se keni fare programin, kështu që jo, ne kemi... mos ironizoni zoti Bashkë. Jo, ironizoj, shumë e bukur për timin. Jo, ju keni fare program, atë që e ka prezantuar. Ti ke kartë politike hera para që ke partinë politike. Do të gjosh tu apo jo? E para herë që ka kartë parimesh në parti. Kështu që jo po prapë. Fiori. Po na ftet të si komponente. Jashtëzakonisht të mirë për arsimin që është katandisur sot në Shqipëri. Dhe se nxënësit sot në vend që të shkojnë me libra dhe të kenë një program edukues dhe arsimues në shkolla, shkojnë me armë. Ne kemi një program ku do mbështesim arsimin, do mbështesim me pedagogët, mësuesit, institucionin në tërësi, do rritet buxheti dhe është krejtësisht i qartë dhe i shpjegueshëm dhe vazhdon të shpjegohet. Kemi një program për pensionistë. Nuk kam marrë programin. Gjithë fjala do jetë për ju zoti Basha dhe për zotin Kulluri, por duke qenë se zoti Petraj ka aktivitet tjetër, do doja që hapësirën t'ia jepja zotit Petraj. Kërkoj dhe mirë kuptimin tuaj, sepse do të largohet e më pas vazhdojmë. Po, zoti Petraj. Problemi i partisë të cilët përfaqësojnë të dy miqtë e mi, i partive të cilët përfaqësojnë, është pjesa gri, atë të cilët foli Edmini pak më përpara. Po çikosh programet e partive po thojë rrafin të gjitha në të njëjtën vorbull. Ja. Në mënyrën se si e shikoj unë. Ja. Me fjalë, ajo të cilën afrojmë është, me fjalë këtu ka vetëm premtime dhe asnjë lloj përfundimi dhe si është situata. Nuk është thotë, bon. Tek njerëz. Zoti Petraj, ju do të largoheni, do e vazhdojmë bashkë bisedën, do doja një opinion tuaj edhe në lidhje me ngjarjet e rënda që kanë ndodhur këto ditë, sidomos me ngjarjen që ka tronditur opinionin publik, e kanë fjalën për goditjen që i është bërë 14 vjeçarit Martin Cani, i cili për fat të keq ka humbur jetën. Shikom, pjesa e që ishte shokuese, pjesa e këti fëmije, ishe shumë edhimshme, le për të dëshiruar të pjesa e sigurisë në për shkolla, ajo për cilë shikoj unë. Si ka mundësia të ditë, pikërisht nuk gjendeshin dhe kamera, nivel rezultoni kamerat e fikurë. Apo si ka mundësi që familja e vrasësit nuk arriti të vërtetonte natyrën dhe pse ishe shqetësuar fëmije i vetë, pse nuk mundoj të rrjetat sociale. Apo edhe të pjesa e familjes të të ndjerit, a kishe shqetësim apo jo. Pasaj, kemi pjesën tjetër, si ka mundësi me një thikë Ramboje, që jenë parë vetëm për filma, që të hy njëri në shkollë. Në fjallë, kjo të regon një siguri zero, në fjallë, në përshkollë. Dhe pjesa për të cilën unë e them dhe e shprej prapë, është shkollat nuk do t'i lijen vetëm një punoj si policie, i cili rritë e dera dhe bënë një atë kontrolin rutin. Rutin, po, si loje më tepër, po. Po, pjesa atje do të fillojnë të instalojnë detektor dhe të bëjnë ndërgjegjësimi, do të mbani vetëm këto pajisje me vete, që këtu fillon rregulli. Pasaj, të gjitha shqetësimet që ka brenda,
duhet të adresohen brava për brenda shkollës. Tani, këtu kemi një dështim të madh të shoqërisë, nuk është krijuar vetëm për shkollë. Këtu ka dështuar gjithçka. Po të flasim në këtë pikë. Dhe pjesa tjetër është, për sa i përket vrasjes së cilët kanë ndodhur par dje, ajo ka përshtypjen që duhet të ketë element personal. Më tepër, se sa pjesa me të kaluarën me dy vendimet. Por që shikoj edhe një sprovë të jashtëzakonshme për drejtuesit e rinj dhe grupet hetimore, të cilët do marrin përsipër zbardhjen e këtyre rasteve. Për rastin e Voglushit, dhe kemi favorizues për vrasësin, kemi favorizues kodin penal për të mitur. A do të hyjë dot ai person, me fjalë, ky që të rehabilitohet brenda një periudhe kaq të shkurtër, sepse kodi për penal për të mitur jep favore kur ke vrasje me dashje, ke nga 10 deri në 12 vjet. Me fjalë, kjo është pjesa maksimumit. Përfiton dhe gjykimin e shkurtuar, po marri maksimumi 8 vjet, 3 mujore të vit e vit, me fjalë aty, apo pjesë favorizuese, problemi është që ne kemi prodhuar një vrasës, ata nuk janë të penduar akoma këta fëmi, të cilët për atë vepër që kanë bërë, është shumë e të mërshme, me fjalë. Gjithse si me fjalë, Flori, në kësh këndrimi im, ndosha nuk e shpreja të tërë dhe të... Do të kemi rastet e tjera për të biseduar, avokate, di që jeni shumë i zënë, faleminderit shumë për kohën. Jeni që të moni mirë pritur në breaking. Ju përshëndes. Miru pafshim, ndërko vjojmë tek zoti Pasha, po. Pasha. Atëherë. Ka qëlluar ca i grindur zoti Lukës dhe ca i paduruar. Të gjemë programin, po s'ka ma gjemë programin e Fatis Liris. Po Fiori, po kjo është problemi pra, sepse ne akoma grindimi me njëri tjetërin dërsa grindavecin e kemi në qeveri. Pa, vazhdo pa. Dhe ne nuk merim ima atë që është e keqa dhe faktori që na bashkon, po ne du në gjemë atë element ku mund të grisim me njëri tjetërin dhe qëfar të ka bëhë keqë, se merë zoti Kulluri për referencë 2023-in, por 2023-in nuk mund të marrë asë kush për referencë, sepse zoti Berisha nuk ka konkuruar. Po 2013-in dhe marrë referencë? Iris, zoti Berisha nuk ka patur mundësi për komisionersi, ka pas zoti Kulluri me Bashën, e tjera e tjera. Mos kam pas referencë, se më të. Asë për referencë asë gjë, por 500.000 vota të marrë në ato kushte, janë jashtë zakonisht të mjaftueshme për të treguar që opozita është në ngritje e sipër. Po ne mund të marrim si referencë edhe në vizjet, po Kulluri, po, ashtu është. Po si ma që me qarë aritmetikë, aritmetikë në lullit është me 500.000, mund një me 720.000. Po një më mirë aritmetikë në lullit Bashën. Po që është kjo tani, se kanë një mbjema, për ndaj më mbjema në lullit. Jo, e kam fjallën për Ulzim Bashën, e dini shumë mirë, ju kuptoni fare qartë. Jo, e kuptoni ta shumë mirë, kërdoj që mandatet Bashën. Jo, ma, e ka, brava, o zoti Kulluri. Po është dhe e dryni tjetër që mbylli garën parti. Ustaje, ma. Qiko, njef doktor drynin. Njef doktor drynin. Duhet kishit arti në sumë, se jam të reqë nga gara me doktor drynin. Për kryeta partije. Të njëtat kushte gare, si lull brava mi bëri doktor drynin. Mua dhe i psenit. Që që më trego brava dhe drynin, se parti ka vdekur. Ti do të bashkëmonosh me i parti të vdekur nërko. Ti vazhdo, mu të qeshën e vdekin. Një parti që ka 500.000 të nukruar në kushte lukte me një regjim, dhe që vazhdojnë të rritet, po, nejse, nuk du të pranaj, unë du të ishmarë këtë debate, sepse ne du të fokusohemi të problematika kryesore. Po, të tri, kemi banda dhe kriminalizuar që është ullë kënkrysht në mesë kërë qytetit, mërë. Po, kemi lëndë narkotike që tashmë nuk provohet për në politikë për në Shqipëri, vjen edhe përpunohet dhe shpërndahet në vëndet e bashkimit Europian. Po, kjo është një treguës që siguria nuk funksionon. Kjo është një treguës që shteti nuk funksionon. Kjo është një treguës që kryeministri nuk e ka më mëndjet për qeverisur, për e ka mëndjet për komanduar krimin organizuar dhe banda. Po, thamë, o Kulluri, se nuk të gjojë pasaj, vetëm ku shof titrat se qëfar këtë thënë. Ma thuj ta gjojë të pakën. Ky rëfimi, kjo fabula, ka 11 vjetë që jeti Rama është i keqë. Ne i kemi thënë gjitha. Ju 4 vjetë se kemi thënë, ne kemi thënë nëse ju ishit bashkë në atë kohë. Basën edhe s'kishit që atë bëni, se është ishte i situatë. Dolet nga 2017 dhe dolet në opozitë. Dhe bëtë shumë mirë që dolet në opozitë, se ma që me këtë qeveri nuk mund të rishë. Nuk mund të bashkëpunash. Jemi të qartë. E gjithë pjesa konstatimin, se dishtë që problemi kam, o nuk jam unë i zoti, kam 7 vjetë që flasë për të punë, ose s'kuptoni ju, një nga 2 është. Aso që para ndoshtë? Kam mundësi, nuk jam unë i zoti, 7 vjetë, kam folë 2 kuvëndët për dësë, kam 5.000 intervista. Ja, patu ka pjesë për të shëzënuar pak situatë. Unë për të marë një rast. Ti thua që ne kemi problemi në dhunës shkollë. Po, mërë po, kemi problemi në dhunës shkollë. Pa tjetër. Dhe është problem shumë i madhë. Shumë i madhë se shtot Petre.
Ka dështu shoqëria, është modeli gangsterit, është modeli TikTokut, është modeli fitimit shpejt lekut, është modeli horrave që dalin në rrugë gjithë ditën, ka pushtuar kryeqytetin. Nuk është më qyteti jon ky. Bloku që mbaj mendun 2001 kam qenë djalëri dhe pija në birr me shokët, nuk është bloku sot. Që më shumë gjen viza kokainën nëpër banjo se sa shishe birrën tavolina. E dini këto apo jo? Ky qytet ka marr fund. Pse ka marr fund? Tani, nuk po themi gjë. Ti më thua mua duhet vendosim ligjin. Po apo jo? Duhet vendosim sundimin e ligjit në vend, barazim para ligjit. Çfarë më thot mua kryetari i partisë tonë dhe kryetari i partisë demokratike? Drejtuesi i SPAK-ut i thot: "Hor, rrugaç, organizatë kriminale, ti sulmon organin zbatuese dhe ti pret që ai në rrugë atje të respektoj." E kupton ku jemi tonë? Pra ne kam thënë. Po të kam thënë, po sipas te, po vazhdo ti, po po. Edhe ai gangsteri që drokët po po jepi te ti. Se, jo, jo, ta them unë ty. Se kur ai gangsteri në rrugë, ja, tu të lash mbaroj. Të lash të mbaroj. E kupton? Të lash të mbaroj. Kur ty, të lutem pra, të lutem shumë. Kur ty modeli politikanit është dërruar njeriu që ka shtëpi 500, ma mbyll tani, ja të lash mbaroj. Po vëjëri. Nuk kam marrë bifanse këtyre këtu. I le fjalën tash më lër mua të flas. Po pra mbaroj. Po s'po mbaroj pra ndryrim. Të lutem zoti Basha. Unë sot ndryrova, e mbarove, e zaurove. Po ti ndryrira sepse unë sa se unë fami vazhdo falo. Do rezosh programin partisimi se i di të gjitha. Të lutem. Po më pra mbaroj unë. Se kisha unë në realitet. Po e le pra fjalën, mbaroj fjalën. Shpesh zoti Kulluri. Zoti Kulluri, ju lutem. E le fjalën e mora unë. Zoti Kulluri, ju lutem. Po. Kur ti shikon politikan me rroga 1 milion e gjysmë, 2 milion lek, ka që kanë pasur mos ajo ta e përgjithshme, 1.3 milion lek, ngelin dorë 1.1 milion. Fa i kam të njëjtën makinë që kam pas atëherë, edhe unë të bashkëshortë e ime. Kolegët e mi, të ndershmit e PD-s, si duan të vinë pushtet prap, BMW 740 të fundit, mos i them emra tani, jo sot, 2013 të obori PD-s, Benz 6300 AMG, Dha unë kam bler me kredi. Po durova, jo më tis, po po flas për ty mori dashur, nuk po flas për. Po kush po flet për ty më? Po kush po flet për ty më? Po po s'e di fakto një të tjera. Po të thot njëri ty gjë. Po të thot, po hetohesh ti për korrupsion. Jo. S'po po s'po. Po çop më ton mëse për kreditën më ton. Po nuk po të po s'takuzon njëri ty s'pak as mua mar, këtë po them. Këtë të thash, dil ti, merr atë partin, se je njëri pa mëkate. Me sa duket ka njerëz tjerë që kanë shumë mundësi të kenë mëkate. Tani ti thua që unë të punoj për mëkatarët dhe t'i kërkoj vot morale shqiptarëve. Ha, roje! Kur mua më del, politikan nivellit lartë, me këto rroga që tash, 1 milion gjysëm, 1 milion 700 mijë, 500 mijë shtëpi këtu, 400 mijë shtëpi atje, 7 shtëpia për familjen nga antibanesave atje, qa lexojnë portale, ha? Qa lexojnë në portale? Vil këtu, këtë vilën e kam ti shoku tim, këtë makinën më ka dhënë çuritezës. Po se, nuk kam çuritezë, unë çuritezë, mi shkretim e 500 lekë rrogë. Jeton, tjetër me zyrë me 1 milion lek, me zyrë imobiliare. Pse s'më japni mua çuan të tezës vila në Lajz, makina nga 100 mijë euro. Doshta nuk je i lidhur me fisin. Ha? Doshta nuk je. Jo, unë jam shumë i lidhur me fisin, se ne lebrit jemi dhe shumë i lidhur me fisin. Thjesht problemi është i thjesht. Unë nuk jam kry hajdut i fisit që të pastroj lekët me emrin e këtyre. Kaq. Ky është gjithë problemi tu. Ky është gjithë problemi Fiori. Biles, njerëzit më akuzojnë se kam qenë idiot, naiv. A e di çfarë presioni kam qenë nga rrethi i emisor? Si s'të vjen tur, po ti që ke budalla, ke qenë 8 vjetë pushtet, mos ke dalë me miliarda, po s'ke tur, po. Këtu është këtyr e pa moralshme në moral, dhe e moralshme duha të varrosin si të pa moralshme. Këtu shoqëria është këtyr tokë përmbys. Pra na e temë që këtë debati, që bëhet në SPAK, nuk duhet vi në studio, nuk është çështja opinionit, ne nuk kemi gjykata popullore dhe juri popullore. Me 3 milion njerëz, dajmë në studio, bën njëri prokurorin e Lirmetës, tjetëri avokat, më falti Lirmetës. Del PS-ja bën prokurorin e LSI-s dhe të PD-s. Del PD-ja bën prokurorin atyre. Del PS-ja bën avokatin e Ramës dhe të koncesionit shëndetësi, Tare Ndresa. Në vend shkoj të hetoj, bën avokatin e këtyre, të Lirbeqes. Durpi madhësh. Dali këta tjerët, bëjnë prokurorin e PS-s, po bëjnë avokatin e Sali Berishës. Tani, edhe njëherë, këtë po të them. To janë çështje të gjyqësorit. Ne duhet të flasim për debat politik. E dyta, me që tha zoti Petra një gjë. Partia që ne kemi krijuar para një muaji, dhe do regjistrohet shumë shpejt, është e vetmja parti që ka një kartë parimesh se cila përputhet dhe me njerëzit që e bëjnë partinë. Se kur unë flas për çështën e pronësorit, unë jam një shpronar që nuk kam marr akoma 1 metër katror familje ime. Në që në vitin 96, gjykata, komision këtë një prona, prap gjykata sot, do të presim dhe 5 vjetë nga shkalla parë, gjykat lartë, se kanë hequr gjysë në gjyqtarës ma një prisi këtu që gjysori është bosh nga vakancat. Nuk i ha asë njëri ju, asë Ilir Metës, asë Ali Brisa, asë Edir Ramës, asë njëri ju. Njëzit po vdesin për të marë pensionin dhe e marë një të detën pensionin mas dekes. E diri të?
Dhe kush e ka fajin? E ka Alex Sorosi. Shumë mirë. Kush e ka fajin për SPAK-un? George Sorosi. Kush e votoi reformën e drejtësi? Ilir Meta, Sali Berisha dhe 140 deputet. Kujt janë koni ju? Jo ti, jo ti si person, jo si subjekt politik. Reforma thot Zoti Basha, tjetër gjë reform, po. Ku s'u pëlqen këtyre është tjetër gjë. Ku u pëlqen këtyre reforma është bërë mirë. Tani atëherë jenë, kanë qenë të papërgjeshëm. Nuk meritojnë të jenë në politikë, se nuk bajnë përgjegjësi për votat që kanë dhënë në parlament. Ose duhet të qepin gojën dhe të pranojnë sistemin. Të gjitha palët. Se më rezulton që shumica njerëzve, sepse shumica njerëzve në hetim, për aleancët para zgjedhjeve, nga politika, janë nga e majta. Po, shumë shkurt, zoti Basha, që ju bëni SPAK me këtë të bëni aleancë para zgjedhjeve. Po. Zoti Kulluri, se e kisha unë fjalën, por nga që po flitet në dublikim të fjalës time, nuk shkonte dhe thash më mirë ta mbaroj. Tani, ne nuk mund ta lëmë drejtësinë pa përmendur sepse ka treguar qartë që është e njëanshme, nuk është çështja, shiko. Edhe kur flasin për drejtësinë, nuk po flasin se ne jemi kundër SPAK-ut, se zoti Kulluri thotë e kanë votuar 140 deputet. Po mirë, po e kanë votuar 140 deputet. Po 140 deputet nuk kanë votuar Dumanin, që tjetë Dumanin e kryet të SPAK-ut dhe Dumanin. Jo, tjetë një ushtari Ilir Metës mbylli dosjen. 140 deputet kanë votuar për një sistem drejtësie, dhe ne nuk jemi kundër sistemit drejtësisë. Ne nuk jemi kundër SPAK-ut si institucion. Por ne jemi kundër elementeve dhe që janë prodhuar. Po ju mendoni që Dumani e ka personale me Zotin Meta? Po ma e kanë ide. Dhe nëse po, çfarë ka personale me Zotin Meta? Fiore, Dumani është, po pse prokurorët në Amerikë e kishin personale me Trumpin? Jo, po jo. Prokurorët në Amerikë kishin të lobuar nga Sorosi dhe bënin punën për interes të të majtës në Amerikë për të majtën në pushtet. I shkundër e aty sa nuk e registruan Trumpin në disa shtete në zgjedhje. Vajtën dhe aty sa i ngritën 91 akuza, lëqun dhe një urdhër arresti. Pra është e njëta drejtësi, është njëti model, është njëti person që ka financuar dhe ka trajnuar elemente drejtësi në Amerikë dhe në Shqipëri. Keni përgjithit përgatitur alibi në humis, rezultatit do. Sepse kur ja themi, shiko, zoti Kulluri është në një pozicion komoditet ku mund të bësh fajtorit të gjithë shqiptarët jo, në nëse vetën. To e bën shumë mirë njeriu. Problemi është tu që ne duhet jemi realist, sepse ne nuk mund themi që SPAK-u është një institucion ligjzbatues i cili po jep drejtësi. Majoranca ka korrupsion apo s'ka? Çfarë ka personale Altin Dumani me Ilir Metën? Po çka ka me Ilir Beqen janë? Personale. Po e pyes kokën. Jo, jo, po pyes unë tani. Po me Ilir Beqen çka ka? Pastaj ja bëjmë. Po me Bena Metën çka ka? Personale. Po me Vangjush Gakun çka ka Dumani personale? Po na shpjegoj pak. Zoja Fiori. Po na shpjegoj pak. Drejtësia e lobuar, e vendosur, e gjithë procesi i montimit saj është bërë nga e financuar dhe mbështetur nga Fondacioni Shoqëria e Hapur. Dhe Fondacioni Shoqëria e Hapur është në pronësi të George Sorosit. Po, edhe Alex Sorosi çdo dy javë vjen në Tiranë dhe rrin në shtëpinë e tij. Nga Edirama kjo. Dhe këto të gjithë kanë punuar, nuk është çuditëmër se duket ndaj çuditë madhe kur themi që është kapur drejtësia. Po drejtësia njerëz më janë njerëz, siç është korruptuar drejtori i policisë, korruptohet dhe një drejtësisë. Siç është korruptuar drejtësia në këto 30 vite, korruptohet dhe kjo drejtësia e 4 viteve të fundit, se nuk është ndaj çuditë se këto kanë qenë drejtues edhe më përpara. Këto kanë qenë drejtues në polici që e bën sot drejtues qarqesh edhe më përpara. Krimi ka gëlluar. Korrupsioni ka gëlluar, drejtësia s'ka funksionuar. Pra, tani kemi kaluar në një fazë tjetër ku drejtësia menaxhohet dhe kontrollohet nga Rama. Ky është problemi dhe s'kes duhet të kemi frikë ta themi këtë. Frikë? Ne duhet të themi pas në kohë dhe ne i kemi ndjekur debatet kur ju pas ka bler dhe ju atë. Altin Dumani në krye të SPAK apo jo? E mbanë mund dhe se debatit. Që Rama nuk donë të Dumanin. Rama nuk donë të Dumanin. Donë të Kondilin. Të rasim pa kujtesës, zotë i Basha. Shiko, kujtesës i të rasim ne, po ne nuk mund të jemi kaq naiv sa të besëm gjërat të tila. A, mirë, okej. Regu, kjo është gjëtjetë e kaq naiv. E vendosë një, të vërtetën e pa vërtetën. Të kaloj pak, të kaloj pak të kërë. Një sekund. Është investuar drejt për drejt për të marrë me reformën, për të marrë me hetimin, për cilë prova e fakte propozite në Shqipëri. Ne nuk mund jemi kaq naiv të besëm një lojë që bën Rama dhe pastaj del në Kongresin e Partisë Socialiste dhe i thotë më ka humbur durimi mua. O arrestoni Ilir Metën ose un do flas ndryshe me ju. Po pse kush është Edi Rama, pronari i SPAK-ut? Po ti që kërcënon Dumanin, kush e ti? Unë s'po kërcënoj, po çfarë? Jo, shefi jot. Po Sali Berisha i kërcënon Dumanin, çfarë? Çfarë di vetëm me ligjin?
Çfarë dini vetë? Be Berisha, ora çfarë dini vetë ju? Unë kam qenë prokuror 2014, domi, s'kam qenë prokuror. Ja po ta them sot. Dëgjoj këtu, Ofaik. Faji, tani kam mundsi të lutem. Ka parti politike, ka thënë Berisha, nuk është çënim këtu. Dëgjoj këtu, dëgjoj këtu. Unë në vitin 2014 jam thirrur për sqaruar çështën prokurori. Ministrisë mbrojtjes. As kam konsultuar gjyqtarin, atë prokurorin, as i kam folur me fjalë të rënda, kam dhënë sqarimet e mia, kam ikur në shtëpi. Çështja u mbyll se s'kishte fakt penal patjetër. Më ke dëgjuar në dalë televizor, më ka thirrur mua regjimi Edi Ramës, ndërkohë që Edi Rama dilte në parlament dhe thoshte Arben imamin e dua në burgë, mama apo. Ish ministri i mbrojtjes me cilin un kam punuar. E mban mend? Se mban mend. Ashtu, se mban mend. Se mban mend. Se kam qenë un ato ditë. Dhe nuk kam konsultuar prokuror, po ja pam lart mbaroj. Po lart mbaroj. Po më mos tonte prepa për tani. Po pra, okay. Dhe nuk kam dalë njerë të përtas. Mund më thrasi dhe nese për në i qështë asaj kohë. Nuk do dalë. Do i bindem drejtësisë, do shkoj të mbrohem, do marrë vendimin pro kundër, se nuk kam rrugë tjetër. Nuk mund të marrë tani të dalë të kërcënoj prokurorët, se para punën se po kërcënoj prokurorët, prokurorët su ha fare se kërcënoj një lirë meta e Sali Berisha, i ta dishmi të punë. Fare. Se ata njerë se kanë marrë përsi për të punë, nuk kanë frikë, as ka bandat, as ka një lirë meta, as ka një dirama, as ka Sali Berisha, e kuj nos rokut. Se edhe kuj, po ta shosh, në i resht me Berisha dhe metën është, ku fletë për nos rokun. E di mirë ti mesajë që jebe dirama. Sepse, nuk i kam miratuar unë, kodi me listat mbyllura, edhe amnistin për ata që janë hetim dhe dënuar në spaku, i ka bërë Sali Berisha me Edi Ramën. Kështu që të prallat, që këta janë gjoja kundështarë, se nuk jam unë ai që i ablej ndërtimi kompanive në hetim afër Zotit Berisha sot mes Tiranës. Faik. Që paguin dhe reklamën për televizione. Dhjo, duro, që duro, duro, duro. Nuk jam unë ai që i ka mbyllur, të lutem, nuk jam unë ai që detorin e pasrit parave e ka mbyllur në bodrum, dhe nuk bën asnjë punë sot. Po që se ju dilni të thoni, dhe keni kurajën reale, dhe thua e sot studio, që korupcion ka bërë vetëm Edi Rama, po njerëzit tanë dhe njerëzit PD-s nuk kanë bërë një korupcion, bravo të qopë, pushka top. Që se ti mendon që këtu korupcion ka bërë vetëm Edi Rama, në 34 vite, po të them, po gënjeni njerëzit. Dhe ti s'mund t'i gënjesh njerëzit, jo ti si individ. Unë nuk e kam kurajën të them njerëzit, tu ka vjedhur vetëm Edi Rama. Këtu lidhe me krimi ka vetë me dirama. Jo, mërë, jo, ka pas lidhe me krimi dhe partit tjera. Jam bler vota dhe nga partia socialiste, jam bler dhe nga partit tjera. Po ti që se del dhe këtu të tua që partia ime nuk ka bler njerë vota në Shqipëri, do të qeshë gjithë Tirana. Po s'ma i përgjësiu se që është do të vjetër njetëm se kemi qenë punë bashkë në ko. S'ma përgjësit, s'ma përgjësit. Pa te, për qatë del në më të tyri s'ma përgjësit? Mos pa brisi edhe rrit. Po flas në emër tim unë edhe në emër partisë, edhe në emër të vazhdimit për partinë, po flas për partinë. Si parti politike. Çfarë ka kaluar, çfarë ndodhi? Ah, çfarë harruan? E 25-a. Po, sa li Berisha ka harruar që ka qenë kriminalist, më ditë është ofertë re tani. Pyetja e fundit, kemi vetëm 3 minuta kohë, 1 minutë e gjysmë për secilin. Me këtë do bëni aleancë për me çdo parti opozitare që bie dakord me. Çështja e listave të hapura 1. Mos jetë Berisha. 1 sekond, dyshim kushtetuese 2. Se është shumë e rëndësishme të kthejmë sovranitetin dhe votën në Shqipëri. Demokraci, nuk ka demokraci Shqipëria sot. Me ndryshimin kushtetues të 2008 dhe kodin me lista të mbyllura, Shqipëri sot i është marrë fryma. Sovraniteti popullor sot nuk përfaqësohet parlament. Dhe për disa çështje të tjera parimore siç janë, mbështetja ndaj drejtësisë për të vendosur barazinë para ligjit në vend dhe orientimi i qartë pro perëndimor i popullit shqiptar dhe i qeverisë shqiptare. Kur do të regjistrohet partia në gjykatë? Partia besoi ditë para dhjetorit të regjistrohet dhe brenda një muaji, dy muajsh e shumta. Si do jetë akoma me do jenë me vendime kolegjale, nuk do ketë një kryetar. Po, nuk ka kryetar partia, do ketë profesor ligjor që nuk është kryetar i partisë. Kush do jetë? Kush do jetë përfaqësuesi ligjor? Profesor nuk e kemi vendosur edhe bordin detos me 5 ose 7 persona, është janë detajet e fundit, rëndësi ka që firmat humblohen, statuti është bërë dhe për herë të parë po e them, është e vetmja parti që ka një kartë parimesh politike. Konkrete, që ditën e parë. Të qarta. Ne kemi zakuar në konferencë shtypi. Zoti Basha, me këtë bëni aleancë për zgjedhjet e 2025-s, pa diskutim që me dhe Partinë Demokratike, po, pa tjetër, pa tjetër. Të doktor Berishës, me disa partit të tjera të cilët të janë veshkuar qartazi kundur regjimit të Ramës, ne do bëjmë aliancë me gjithë qytetarët e Republikës Shqipërisë, ne do ftojmë çdo njeri i cili e shef veten si një qytetar që kërkon të drejta, kërkon liri, kërkon siguri, kërkon që taksat e tyre mos të shkojnë për PPP-t dhe mos shkojnë për Vilma Lushin apo për zyrtar për PPP-t të tjera të cilat në fund të saj shkojnë vetëm në xhepat e këtyre oligarkëve dhe përfundojnë pastaj në portofolin e Ramës. Ne nuk do bëjmë koalicion me asnjë opozitë fej e cila ka dalë për të treguar që ka një alternativë, po në fakt mbështetet dhe ka bërdorë
tek qeveria dhe tek institucionet të cilat drejtohen nga ky krim i organizuar dhe korrupsioni. Ne nuk do bëjmë koalicion me parti politike të cilat nuk e konsiderojnë këtë si regjim narkoshtet dhe si drejtësi soriste. Kaq. Faleminderit shumë për prezencën tuaj. Faleminderit zoti Kuri, faleminderit zoti Basha. Jeni gjithmonë të mirëpritur në Breaking dhe me këtë bisedë ne e mbyllim këtë transmetim i cili ka nisur në orën 9 të mëngjesit. Do të shihemi sërish nesër në orën 9. Ju vazhdoni qëndroni me Top News. Në orën 13 do të jeni në shoqërinë e kolegut Xhoi Malsia e më pas në orën 17 do të jeni me kolegen Dafina Hysa. Bashkë shihemi nesër, kalofshi sa më mirë.